Po shkon drejt përfundimit godina e re administrative e drejtorisë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor në Korç. Kjo godinë është ndërtuar në sheshin e ndodhur në lagjen e francezëve pranë ish drejtorisë rrugëve me një vlerë prej 177.905.184 lekë nga të ardhurat e vet drejtorisë. Kjo godinë e re do të ofrojë standardet e duhura dhe cilësi më të lartë shërbimi për qytetarët dhe drejtuesit e mjeteve. Inxhinieri Fredi Treska tregon se në fakt bëhet fjalë për dy godina, njëra prej të cilave do të jetë drejtoria dhe tjetra do të shërbej për kontrollin fizik të mjeteve. Objekti është përfundim të plotë të ecurisë. Këtu është bërë një punë e madhe me volumet e shumta, është drejt përfundimit, vetëm pastrime janë dhe objekti është gati për dorëzim. Ky objekt është të kontroll fizik të mjeteve. Vetëm këtë është operacioni i këtij objekti. Është objekt që i jepet Korçës, është i cilësisë së mirë, është punuar mjaftë të mirë dhe kjo është vetë janë zyrat administratës. Në katin e partë të ndërtesës së drejtorisë do të vendosen ambientet e pritjes, zyrat e komisioneve, klasat e testimit, postet e shërbimit për regjistrimin e mjeteve, ambientet teknike si dhe zyrat juridike. Në katin e dytë do të ketë sallë mbledhjesh, magazina, ambiente elektrike, hidrotehnike si dhe zyrat e financës. Ndërkohë në katin e tretë do të jetë drejtoria, zyrat e arkivit si dhe sekretaria. Pritet që fundi këtij muaji ta gjejë gjithçka të përfunduar dhe të nisë dhënia e shërbimeve në godinat e reja.